Problemi jo Berti Berti to gjëra më mos i pushtesin më pas dash ashtu ka ndalë shikoj jo un kam një revolt unë përgjigjsoj sepse kam një revolt të patë para se kanë fajin njerëzit po si më se kanë fajin njerëzit por pse çan ndodhi në Greqi atje në Greqi u keqta aty një person është bën namis po mlidhet shteti këtu vrave edhe këtu më tremuaj se ditë i parë që është politizuar protesta. O Berti, ti te i parë që është politizuar protestë. Po pas se jemi dobët. Jo, pse thua? Jo se e thot gjithmonë këtë. Se them, sepse ne pranojmë çfarë të dush ti. Jo, se jemi pseudo të shambrazhushëm, po i bleshëm. Në pak edhe unë që themi që është Berti. O Berti, është easy, është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë që patën ska fazë, kemi anë në Shqipëri. Jo, unë bash me reputacionin. Po shumë e thjeshtë. Po shumë më që kërbaç. Jo, më bash mos edhe në Athin, po pse çan bë? Protesta ka kërbaç. Kërbaç në Athin, po pse çan ndodhi? Po. Sepse ka burra që janë burra. Po, s'kam gjuar unë thonë, është protest politike. Këtu vra njeriu dhe u fra protest politike. Kush pyet që ne të dhëmë, di me qimi vetë në shesh, një ke mytë të gjithë. E ke thënë ti, unë nuk i dua se janë protesta politike. Ti e vrejti pari protestën, unë e vrasin dyti protestën. Unë ka vra protestën. Me pjesën politike, me të tanzisin. Unë ka marë pjesën protestën, nuk e pjesën të fare. Unë ka denuncu ata që futën... Banaliteti këtu shkoj na u doj qëpema, ati ishte vra quni 27 vjeqë. E kuptot të shiqa, që vëndi kemi ne? Dhe ne bëm debatin, ne këtu shkoj shumë e madhe kjo. Do të shkojmë qikre ke zume. Të të bëjë, shiko, një sekund vetëm, të të bëjë një pyetje, do të ndrojmë, të ndrojmë pak rolet. Jo, po të ndrojmë nëse sepse u pashtu. Po jo, unë duhet të pyes pak ty. Ti ke dal. Berdi, ti që je, domethënë që mendon që shqiptarët nuk ngrihen. Ti ke dal 21 janar në protest? Në 21 janar. Po, ke dal këtu. Jo, okay. Atëherë, ke dal tek protesta e çadrës së bashkës? Mum ka dal. Një sekund, lutem, u përgjigj, të lutem. Në do të përgjigjesh. Mora dy protesta që janë të mirë, do përgjigje apo jo? Tek protesta e bashës së çadrës ke dal? Do përgjigje. Po pra përgjigje. Më lut flas. Po. Në rast se un kam qenë këtu dhe është bërë kjo protestë, un s'do merr pjesë që politike, un s'jam militant. Kurse kur ka një protestë që lind nga vullneti i njerëzve që janë në hall, nga njerëz që nuk pyesin ato dalun nesër apo jo, po thonë do dalin dhe vdes. Aty do dal. Un jam aty. Domethënë po. Aty do dalë, do më dëgjosh anë mua, ose do dëgjosh. Kam edhe këtu më tjera. Mos e përsërit... është studio gjigante kjo. Shiko, se është një tezë e elitës politike dhe fatkeqësisht e elitës intelektuale kjo, që fajin ua ka populli këtyre, ore zotri. Nuk ua ka fajin... Populli ka fajet e veta. Po më dëgjosh, po më dëgjosh pak deri në fund. Po më dëgjosh pak deri në fund, të mora dy shembuj. Çfarë ndodhi 21 janar? Edi që ajo që ndodhi 21 janar e dim gjithë, po çfarë ndodhi pas 21 janarit? Çfarë ndodhi? E shiti shpirtin e protestës ai që organizoi 21 janarin. Okej. Okay. Çfarë ndodhi në protestën e çadrës? E shiti shpirtin e protestës ai çadrës. Pra të marrveshjen që boni edhe për ato paratë pallatit vetë. Tale, cilën 21 janar ke fjalë? Cili? Tashi, kur kuptoi unë vëlla, kush është 21 janari? Ky tani, kur ky popull që ngrihet. Ja na këtë viti. Po një sekond për zotrit mbaroj logjikën tash, m'fal. Po të kuptoi unë vëlla se ka dy. Kur ky popull ngrihet dhe tradhtohet. Nuk trahtohet një popull, trahtohet një popull që del nga të shia e halli që ka. Po si, po të ngrihet të hajë kokrën e plumit të ngrihet prapore, si. Nuk trahtohem unë në botë, sepse unë dal me bindjen time dhe ti s'më dalë ndonjë. Po atë fol për veten tënde ti. Po në kohë. Po mos fol për popullin tënd. Ky është modeli. Po mos fol për popullin, fol për veten tënde. Jo, unë kam dalë. Si njëri që s'ka dalë. Unë kam dalë. Ja ngritur dhe jam transportuar me vajzën time të vogël fare në protest. Edhe kam hyrë mbi pemë me studentët. Edhe ka pas edhe probleme. Mund të bëj një replikë me thënë. Ora sfundi ajo është fajin popullit ti o vurgur kur ta shesi personalitetin me popullin e pa. Hajde burr tani. Po çfarë? Po këta shesin gjithçka. Po bënë mirë me popullin. Po këta shesin vendet parlament, shesin drejtorit, shesin Po kanë gjithë ta më mashime mine pra zjo, kanë gjithë. Po që apret nga popullit ti? Popullit do të marri shemë nga një ta politike të bërë të që bërë në Athin, të bërë të që bërë në Paris, u dhe popullit qohet të të vendosin regla. Po se që ka një histori tjetër, mon, nuk janë trafuar nga lidat e tyre. Histori, për lejme se histori, histori këshu të bëjmë gjithë tjetër. Po miro, vërja fajnë ati fukarajt në Shkodër tjetër në edhe në Lesh. Se për pavë ta, edhe që ka fajnë ai shiu atje. Ai që shetë votë për një përisje shpjela, ai e ka fajnë. Ky që
10 miliarda këtu që ky ska faj. Kush është protestë? Protestë sukses më është 21 janari. Nis një dorë në kjo. Por një dorë na ka faj populli se është turp i zotit. Nuk ketë rezultate direkte të protestës. Është turp ose çekët shumë gjë. Rezistenca është ajo. Tanë ose çekët? Populli është popull. Jo, kush thonë se protesta duhet të ketë. Ishkongruaja tjetër në protestë. I flet gjum pa bukë pa gjë tjetër. Ne nuk keni bërë protesta sa duhet. Është normale ti të burri flet. Gruaja është pa bukë. Protesta të cilat kanë zgjatur shumë gjë. Por kam provuar. Hajde fort, themi të sinqert. Për shembull, ne kemi ndalur marrveshjet atje që janë bërë. Për të thënë se mos flasim shumë strategjisë, na kanë zgjatur 6 muaj. Po tani mos bëni krahasim.